Banorët e pallatit numër 784, i cili ndodhet në lagjën numër 16 të qytetit, kanë zhvilluar një protestë përpara bashkisë Durrës. Ata tregojnë se nga fillimi i punimeve për ndërtimin e shkollës publike 9-vjeçare që Malmici nuk po gjejnë qetësi. Banorët thonë se ndjehen të rrezikuar pasi muri i pallatit ka marrë çarje të fortë, jo vetëm në pjesën e jashtme, por ka filluar të ndajë mes-përmes seksionet e godinës, duke rrezikuar 10 familjet që banojnë në këtë ndërtesë. Sipas tyre, çarja tanishme ka ardhur si rrjedhoje hapjes së gropës së themeleve të shkollës që Malmici ngjitur me ndërtesën. Thellësia, si dhe punimet për ngulje të pilotave në dhe, kanë tronditur strukturat e pallatit, ndaj ekziston frika që jeta banorëve të kërcënohet nga një tragjedi e re. Nga dy tërmetet nuk patëm asnjë dëmtim, thonë ata, ndërsa tani po jetojmë me frikë. Ne kemi përjetuar dy tërmete shumë të fuqishme dhe nuk patëm asnjë dëmtim. Saqë edhe komisionet që verifikojnë për dëmtimin e tërmetit nuk na dhanë në një dëmtim atje. Banorët deklarojnë se shqetësimin e tyre e kanë përcjellë edhe në institucionet përgjegjëse, por pa marrë asnjë përgjigje. Shkollën po e bën shteti, dhe ai po na merr jetën. Shkollën po e bën shteti, edhe ai po na merr jetën. Kemi bërë ankesa, kemi vajtën polici gjyqësore të shtetit, të policisë. Dhe asnjë përgjigje s'kemi marrë. Se nga jashtë shifet shumë që është çar, po o çkretë thonë. Hajde nin brenda shifeni si është bërë. O të rregullohet, do të marrin masa. Verifikohet. Ti japim garanci, kemi garanci për jetën apo jo? Qofse kanë firma na zhdëmtoj. Qofse atëherë na largojë nga aty se në përrim me frikë. Banorët e pallatit numër 784 në lagjën numër 16 në rrugën Hysen Mishketa janë të vendosur për të kërkuar të drejtën e tyre. Ndaj konfirmojnë se do të vazhdojnë protestat.